Dhe dhuratën që i ka bo Edi Rama dhëndrit të Trumpit, Sazanit. Pjesa këtej është Zvërneci, kurse ajo atje që duket ajo pjesa atje, ajo është Sazani. Dhuratë që ka bo Rama me rregullu marrëdhënie. Shikoje ça ndodh, ë? Shi, ec pak mbrapa se të shpjegoj edhe gjë tjetër. Kanë ardhur romakët, bizantinët, osmanët, se është edhe i detaj për t'u thënë që kur ka hy perandoria osmane në Shqipëri, manastirin e Ardenicës nuk e ka prek. Si shumë gjëra tjera që nuk i ka prek, nuk i ka ashtu, por ndër më kryesorët manastirin e Ardenicës s'e ka prek. Ka ardhur Edi Rama tani, ka ndonë votat shqiptare dhe është tu fal ishullin. Të vetmin ishull që ka Shqipëria.